Ky emision mundsohet nga Vala. Zona Zotrie, mirë se vini, jemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës këtu në Klan Kosova, që nga sot Infomagazina ashtu sekundër edhe gjithë programe tjera transmiton në High Definition, programe tjera pra të Klan Kosovës. Ja çfarë do të ndjekim gjatë edicionit sot. Janë publikuar rezultatet e testit të arritshmërisë për klasat e 9-ta, doli se ata kanë kaluar 62.6% e semimaturantëve. Në Ministrinë e Arsimit u shprehën të kënaqur me këtë përqindje. Kryeministri Isa Mustafa në takimin e Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik ka premtuar zvoglim të papunësisë, ai tha se ky këshill do të jetë lidhje fort mes institucioneve dhe sektorit privat. Eshtrat e heroit Kombëtar Isa Boletini po qëndrojnë sot në Isniq të Deçanit, më herët ishin në Prizren. Një ceremonie veçantë u organizua me këtë rast, personaliteti Isa Boletini u vlerësua lart e Isniq që tha se ndihet krenar për veprën e tij. Edicionin e sotëm të Infomagazinës e nisim me lajmin se kryeministri i vendit Isa Mustafa ka mbledhur për herë të parë pas 6 muajsh sa po qëndron në këtë pozitë Këshillin Kombëtar për Zhvillim Ekonomik. Në këtë këshill ku morën pjesë ministra, por edhe përfaqësues tjerë edhe të sektorit privat, por edhe shoqërisë civile, Mustafa premtoi zvoglim të papunësisë dhe një lidhje tjetër më të fortë të sektorit privat bashkë me institucionet e Kosovës. Atje ka qëndruar Besnik Tahiri, ai na sjell kronikën. Këshillin Kombëtar për Zhvillim Ekonomik me përbërje të re e thiri për herë të parë që kur mori drejtimin e qeverisë. Tu kryeministri Isa Mustafa tha se ekzekutivi i tij po kujdeset që shteti të përjetojë rritjen ekonomike. Ai premtoi një lidhje të veçantë me sektorin publik dhe atij privat me qëllim të ringjalljes ekonomike të Kosovës. Përmes aktivizimit të këtij këshilli punojmë së bashku në përmirësimin e klimës investuese, të largojmë pengesat ndaj zhvillimit ose të formulojmë politika specifike për sektor të ndryshëm ekonomik. Shefi qeverisë foli edhe për strategjinë kombëtare për zhvillim 2015-2018. Ai pranoi se papunësia është hall i madh. Prandaj qëllimi më madhor i reformave ekonomike ka qenë dhe mbetet rritja shpejt ekonomike, shndrrimi i Kosovës në një vend më tërheqës për investime të huaja, si dhe absorbimi i fuqisë cila pret të punësohet. Për këto zotime, pak i lanë përshtype përfaqësuesit të Këshillit të Investitorëve Evropian në Kosovë. Today we have the investors in Kosovo. Sot ne kemi investitorë në Kosovë, ata ekzistojnë dhe po mundohen të bëjnë biznes. Në shekullin 21, një biznes krijon tjetrin dhe ju duhet të kujdeseni për bizneset e huaja ekzistuese që i keni. Nëse e bëni këtë, ju krijoni ambasador që do të mund të sillnin Kosovës investime të reja. Rimbledhjen e Këshillit Kombëtar për Zhvillim e quajtën lajm të mirë udhëhecit e odës ekonomike të Kosovës dhe asaj amerikane. Nuk duhet të analizohet nga dimension ekonomik, besoj sa ka ekonomi, ka dhe strategji, sa ka strategji, ka rëndësi sociale, sa ka rëndësi sociale, ka dhe rëndësi integruese. Sa do doja të shija nga ky Këshill Kombëtar i Zhvillimit Ekonomik, do të ishte edhe rritja e dinamizmit që unë besoj që i ka munguar këtij këshilli edhe punës së tij në të kaluarën. Ndërka është disa ministra të dikastereve të ndryshme në këtë mbledhje që zgjati mbi 2 orë, paraqitën punën që ata e bëjnë për të siguruar bizneset dhe investitorët. Në qeveria e Kosovës shkojmë në kuvendet e ku ka zhvilluar takimin e radhës Komisioni Parlamentar për Mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Mjegulla për zhvillimet në Kumanov po vazhdon edhe më tutje, ndërkohë që përgjigje zyrtare nuk ka as nga AKI-a. Debatin ndërmjet përfaqësuesve të komisionit ka vazhduar edhe sot. Atje ishte Dibrani Strefi, ai na sjell detajet. Mjegullia për ngjarjet e Kumanovës po vazhdon edhe më tutje. Kur po kalon muaj i parë nga përleshja armatosur në Maqedoni, në Prishtinë ende nuk dihet se si erdhi deri tek ngjarja ku vranë 9 pjesëtar të një grupi të armatosur e 8 policë të Maqedonisë. Bile për këto çështje shumë pak u fali edhe këtë të hënë kur shefi AKI-s raportoi para komisionit parlamentar për mbikëqyrjen e këtij institucioni.
Antarët e këtij komisioni vetëm përsëritën qëndrimin e mëhershëm se inteligjenca kosovare kishte informuar kryeministrin e presidentin rreth mundësive që të ndodhte kjo ngjarje. Sa i përket AKI-s ka përfunduar. Tash është çështje e institucioneve, të shtetit të Kosovës, çështje e qeverisë, çështje e Ministrisë së Punëve të Brendshme, Ministrisë së Punëve të Jashtme etj. Që të merren matutje me rastin e Kumanovës. Këtu fal edhe për largimin e departamentit të verifikimit nga AKI. Për departamentin e verifikimit të sigurisë, departamenti i cili aktualisht është në kuadër të AKI-s, por që pritet të bëhet shkputja nga AKI-a dhe të dalë në zyrën e kryeministrit ose të qeverisë. Në këtë takim nuk u fal edhe për kërcënimet që ditëve të fundit erdhën nga xhihadistët shqiptar në Siri. Por ka një deputet që po thotë se kjo gjë duhet të merret seriozisht nga institucionet e shtetit. Çdo kërcënim që i vjen qoftë indirekt, qoftë drejt për drejt, dhe duhet të ishte shqetësim dhe të merrej seriozisht gjithmonë nga institucionet e sigurisë të Republikës Kosovës. Dhe po ashtu, një vërejtje që duhet të them anë, është që kërcënimet që vijnë nga atje nuk duhet të konsiderohen të shkëputshme edhe nga kërcënimet tjera që vijnë nga burime tjera. Selim i shtoj se janë duke shqyrtuar mundësinë që për këtë çështje të ftojnë në raportim para komisionit ministrin e punëve të brendshme Skënder Hysenin dhe shefin e policisë Shpend Majuni. Nga ana tjetër, projektet infrastrukturore, siguria energjetike janë edhe temat kyçe të takimit si vjetshëm të liderëve të procesit Bërdo-Brioni. Në këtë takim po merr pjesë edhe prezidenti e vendit Atif Edhe Jahjaga. Ndër të tjera, Jahjaga ka përmendur sfidat ekonomike dhe punën e madhe që pret Kosovën për plotësimin e kritereve për antarësim në Bashkimin Evropian. Jahjaga ka potencuar rrezikun nga terrorizmi global duke i dhënë një vëmendje të veçantë aspektit të sigurisë dhe bashkëpunimit rajonal. Në këtë fushë, në këtë takim po merr pjesë edhe prezidenti i Shqipërisë Bujar Nishani, Malezijezi Filip Vujanović, Austriaku, Heinz Fischer, Kroatia, Kolinda Grabar, Kitarović, Sloveni, Porut Pahor, a i Serbis, Tomislav Nikolić, si dhe kryesuesi prezidencës e Bosnjës dhe Herzegovinës, Mladen Ivanić. Ndërkohë, ministri Serbi i punëve të jashtme, Ivica Dačić, ka deklaruar se nuk ka marrë platformën e kryetarit Serbis, Tomislav Nikolić, për Kosovën, por ka vlerësuar se ajo, pavarësisht nga përmbajtja, nuk guxon ta ndaloj vazhdimin e bisedimeve me Prishtinën. I pyetur cilat janë motivet që qëndrojnë pas platformës dhe është ajo një sabotim i marrëveshjes së Brukselit, Dačić ka thënë se është jo serioze të bisedohet për diçka që s'e ka lexuar, por se mund ta marrë me mend se çfarë shkruan atë dhe cilat janë motivet e saj. Dačić ka rikonfirmuar se askush nga përfaqësuesit të Bashkisë Ndërkombëtare gjatë bisedave zyrtare me të nuk ka kërkuar nga Beogradi njohjen e pavarësisë së Kosovës si kusht për hyrje të Kosovës në Bashkimin Evropian. Do ndrojmë temë të informacionit dhe të flasim për subjektet politike kosovare. Në një debat të organizuar nga shoqëria civile kanë marrë pjesë shumica e përfaqësuesve të subjekteve politike që janë pjesë edhe e kuvendit të Kosovës, se aty është diskutuar për demokratizimin pra të subjekteve politike dhe mënyrën se si funksionojnë ato. Linda Dedinca ka qëndruar në asil detaje se çfarë u tha aty. Rizgjedhja e Isa Mustafës si kryetar partije me 31 maj u bë në mënyrë mjaft demokratike, por kjo është konstatimi një antari të këshillit të përgjithshëm të LDK-s. Patëm një kuvend me cilën u pasua po ashtu me zgjedhjen me kundër kandidat dhe gjë që u parapa në statutin këtij subjekti politik. Ai këtë e tha të hënën në një tryezë të organizuar nga Instituti Kosovar për kërkime dhe zhvillime të politikave, ku u fol për demokracinë në fushatën zgjedhore, sistemin politik e po ashtu brenda partijake. Drejtues të Kipred thanë se statutet e të gjitha partive përmbajnë të drejta demokratike, por që situata në praktik është ndryshe. Me këtë u pajtua përfaqësuesi i PDK-s. Gati asnjëri prej nesh nuk mund të jemi tepër të kënaqur në këtë demokraci të mbrendshme që kemi në subjektet tona politike. Por çfarë demokracie ka në brenda PDK e LDK, Dardan Molliqa i vetëvendosjes tha se është dëshmuar kur këto dy parti formuan koalicionin qeveritar. Po të ishte hudhë në votim në antarësinë e LDK-s dhe PDK-s, koalicioni i fundit, jam i bindur që as nga antarësia LDK-s dhe as nga antarësia PDK-s nuk do të ndodhte në koalicioni tjetër.
Si shembuj për të dëshmuar se në vetëvendosje ka demokraci brenda partis, ai përmendi ndërimin e kryetarit, 34-ën e kryesis, e paq edhe të grupit parlamentar. Mungesë të demokracisë u tha të ketë edhe të procesi zgjedhor, ndonë se votimi me listat të hapura mund të nënkuptoj zgjedhje demokratike. Por jo tek ne, ku votat blen me mil, ku votat blen me 3 euro mbushje telefonike, dhe ku votat mbledhet me mashtrime të ndryshme se do të punësoj këtu edhe aty, mandej hapen konkurse në kohën e fushatat zgjedhore, dhe në ato konkurse konkuroj 20-30.000 vetë, dhe atat 20-30.000 vetë dhe ju premtohen se do të hynë punë edhe nese mund të shkojnë dikon ka 3-400 si që është rasti në policinë e Kosovë. U kritikua po ashtu edhe mënyra për zgjedhjes së presidentit të shtetit. Nën kryetari i AK-s Ardian Gjini kërkoj demokraci parlamentare ku për të zgjedhur të parin e shtetit mund të vendosin shumica e deputetve. Nga politika kalojmë në arsim dhe flasim për zhvillimet më të reja kur është në pyetje testi i arritshmërisë 62.6% e nxënësve ose semi-maturantëve që kanë kaluar testin e arritshmërisë. Një gjë e tillë u cilësua si rezultat i mirë edhe nga Ministria e Arsimit. Në vazhdim ndjekim detajet. Disa u gëzuan e të tjerë u hidhëruan. Këtë disponim nxënësit e patën pasi morën rezultatet e testit të arritshmërisë, i cili u publikua të hënën. Gjithsej në këtë provim morën pjesë 34.000 nxënës. Ata që morën mbi 50 pikë u ndanë të kënaqur me rezultatin. Kam punuar kogja shumë, jo mundu të në vitin për me arritë në testin e arritshmërisë dhe jo mi kënaqur shumë me pikët e testit. E të tjerët që nuk e kaluan këtë test, i fajsuan institucionet. Bile, thanë se du të bëjnë edhe ankesa. Du me bëjnë një ankesë tash në drejtori, po se e kena pasat e shumë pështirë. Me ose pa ankesat të nxënësve, zyrtarë të Ministrisë Arsimit të hënën u shfaqen të kënaqur me rezultatin e testit të arritshmërisë. Si pas Ministrisë, 62.6% e kaluan testin. Në lëndën e gjuhës angleze, nxënësit kaluan më mirë se në gjuhën amtare. Në gjuhë shqipe, kemi 63.9% të arritshmërisë. Në gjuhë angleze, 85.8%. Testi u mbajt në gjuhën shqipe, turke e bosnjake. Ata që te kaluan 50 pikëshin kanë të drejtë që nga 18, 19 dhe 20 qershori të konkurrojnë për drejtime të caktuara nëpër shkollat të mesme. Në këtë pjesë të parë të infomagazinës do flasim për testin e arritshmërisë. Azem Gurin do e kemi pas pak në studion e infomagazinës për të sqaruar më në detaje dhe për të dhënë vlerësimin se si kaloi në fakt ky test i organizuar, si vjet, a ka nevojë për një test të tillë ose jo, pas pak, pas spoteve publicitare. Mirë se vini, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës për pjesën e parë të bisedës. 34.000 nxënës semi-maturant i nënshtrohen testit të arritshmërisë. Ministria e Arsimit sot publikoi rezultatet nga kjo del se 62.6% e kanë kaluar testin, sa është i kënaqshëm ky rezultat, dhe do të flasim natyrisht edhe për testin e arritshmërisë si proces sot me zotin Azem Guri, qytetari i Ministrit të Arsimit. Zoti Guri, mirë se erdhe në studion e infomagazinës. Përshëndetje për ju edhe për të gjithë shiqus të Klan Kosovës. 62.6% kalojnë testin, a është ky rezultat i kënaqshëm? A është ky rezultat që duhet t'i gëzojë drejtuesit e institucioneve arsimore? Me që fillimisht du të shpjegoj se në konferencën për shtyp që patëm rastin të ndiqmi storën që u publiku pak më herët, u tha këtu se do të thotë kalueshmëri, do të thotë ne kemi bëjmë një test të arritshmërisë. Nuk do të thotë këtu se edhe nxënës, gjithsesi semi-maturant, të cilët kanë pas pikë më pak se 50%, nuk do të thotë se ato nuk kanë kalu. Por ky është test i arritshmërisë, varësisht se sa pikë kanë arrit, ato do të kenë mundësi për të aplikuar shkollat e mesme të larta. Ky test i arritshmërisë ka për qëllim matjen e njohurive dhe shkathësive, të cilët i kanë arrit nxënës gjatë shkollimit të obliguar, gjithsesi shkollimit nënvjeçar. Mirë, para se të flasim për procesin, 62.6% si përqindje, le të flasim. Si përqindje, a është kjo që duhet, a duhet t'i gëzohet drejtuesit e institucionit? Si përqindje, për neve është e kënaqshme, është e mirë, po pavarësisht kësaj, ne si Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë
objektiv kryesor kemi shpall arrit cilësinë. Do thotë ne gjithnjë fokusohemi ata në avancimin e cilësisë. Pavarësisht kësaj shifre 62.6%, ne gjithsesi jemi të fokusuar që të avancojmë cilësinë. Ku them të avancojmë cilësinë, kjo shifër viteve tjera të jetë më e lartë. Mirë, le të flasim pak për edhe për rëndësinë e këtij testi. Pse duhet të ekzistojë ky test zoti Guri? A është për të profilizuar, për të mundësuar nxënësit ose semi-maturantët për ta patur një adresë më saktë se ku dëshirojnë të vazhdojnë më tutje apo si? E fillimisht e thash se ky test i arritshmërisë ka për qëllim matjen e njohurive dhe shkallësive të cilët semi-maturantët i kanë arritur gjatë shkollimit të obliguar fillor deri në klasën e 9. Por nikosisht ky test i arritshmërisë do t'ju shërben nxënësve për orientimet e tyre në shkollat e mesme të larta. Si, tash varësisht prej këto ju kanë nështruar këtë testimi në 9 lëndë. Varësisht se këto ku doin të orientohen, nëse për shembull duhet të konkurrojnë në gjimnaze, atëherë numrin maksimal të pikëve duhet ta kenë në shkencat e natyrës, në matematik, fizik, biologji dhe kimi. Konkursi do të bëhet publik, siç e kemi cek me 18 qershor këtij viti, do të jetë 30, edhe nxënësit kanë të drejtë të aplikojnë. Por në aplikim, mbi bazën e kritereve që Ministria e Arsimit i ka përcaktuar, atëherë shkollat, me qënë këtë rast ne, ky është viti i dytë që i kemi rekomandu drejtorive komunale të arsimit të shpallin konkurs, mbi bazën e kriterem, atëherë shkollat janë të obliguar të njoftojnë nxënësit se a mund të aplikojnë drejtime përkallëse, e mora si shembull drejtimin në gjimnaz shkencave të natyrës, apo jo. Por edhe nëse i mrrin pikët e mjaftueshme, thonë për shembull një gjimnaz i caktuar ka paraport 3 paralele me 64 nxënës, atëherë numri që i mrrin ato pikë është më i madh, rangimi mban mbi bazën e suksesit dhe mbi numrin e pikëve të cilët këto kanë arritur në testin e arritshmërisë. Pash diçka një element për mua, për mendimin tim, po mendoj që është bizar, ndoshta i pakuptueshëm, i palogjikshëm, le ta shpjegojmë për opinionin publik. Si është e mundur që nxënësit dalin më të suksesshëm gjuhën angleze se në gjuhën amtare? Në dukje kjo është kështu, për shembull kur e shiqosh tash në gjuhën angleze 85.8%, ndërsa gjuhën amtare 63.9%. Si është e mundur kjo? E shpjegoj tash. Në gjuhën amtare, po them në gjuhën amtare se testet ju kanë nështruar në gjuhën shqipe, në gjuhën turke dhe gjuhën bosnjake. Tash në gjuhën amtare në testa arritshmërisë kanë 20 pyetje. Do thot nëse ju përgjigjen 20 pyetje, përqind jashtë 100%, do thot 100%. Ndërsa në gjuhë angleze kanë vetëm 5 pyetje. Nëse një nxënës ju ka përgjigj 4 pyetje në gjuhë angleze, do thot ka 80% të arritshmërisë. Nëse ju ka përgjigj 5 pyetje, do thot ka 100%. E njëta gjë vlen edhe për informatik, që numri i pyetjeve ka qenë do thot 5. Këtu është ai sqarimi, pra arsye se në gjuhë angleze kanë 5 pyetje me nga një pikë që bëjnë 5 pikë, ndërsa gjuhë amtare, në këtë rast 3 gjuhë, edhe në matematik kanë nga 20 pikë, do të thash numri më i madh i pikëve. Prandaj edhe kur e llogarit në përqindje, del kjo. Besoj që është një sqarim shumë i qartë, për shkak se numri i pyetjeve është pyetjeve 5 në gjuhë angleze dhe në informatik. Kjo merr një farë forme të logjikshme, prapse prap, kur është në pyetje, kur flasim për formën se si është sistemuar testi dhe sa pyetje ka patur në gjuhën angleze, për arsye se kjo duk një element. Po, në dukje në fakt po, se ne kemi 0% mbas se nuk ka mundësi të njëjë një gjuhë të huaj më shumë para se të njëjë gjuhën amtare më mirë. Edhe kjo është domosdoshmë logjike e asaj që shpjegohet këtë. Jo, ndonjëherë po marrim edhe informacione të tilla, edhe konstatime të tilla, nuk e di, deshta ta shpjegoj. Por kur flasim për rregullshmërinë e këtij testi të arritshmërisë, zoti Guri ka patur një mori ankesash, një mori kritikash nga përfaqësuesit ose ekspertët e arsimit, përfaqësuesit e subjekteve politike që merren me këtë dikaster. A i keni vërejtur edhe ju paregullësi për ka sa është folur gjatë këtyre ditëve ose jo? Me që ne përflasme për testin e arritshmërisë, gjithësisht për testin e nxënësve të klasëve të nënta, kjo ekskluzivisht, me që këtë test e organizojë Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, është vlerësim i jashtëm. Po me që nxënësit përfundojnë këtë test, dhe ka të bëj kryesisht me regjistrimin e tyre në komunat përkallëse, ne këtë kompetencë i kemi lënë komplet komunave. Do të thotë, ne kemi monitoruar gjithsesi këtë... Po, a keni vërejtur, zoti Guri, a keni vërejtur
te kalime ose a keni vrejtur kopjime masive që janë bërë? Un kam... Keni monitoruës, me siguri? Po, kemi monitoruës, gjithsesi kemi monitoruës gjithdo qender, por un kam një bindje dhe mendoj se qëndrona e kështu, se me që nxans përfundojnë shkollën e obliguar në komunat përkase, të thojmë për shembull tash komunën më të madhe të Prishtinës, drejtorët e shkollave edhe monitoruës mbikëqyrës të cilët e kanë mbikëqyrë këtë proces, e kanë mbikëqyrë në mënyrën më të mirë të mundshme për arsye se nxansi me rastin e përfundimit të këtij testi të arritshmërisë gjithsesi do të regjistrohet në shkollat e mesme të Prishtinës. Apo prandaj këto kanë qenë komunat, me që këtë kompetencë tash ne kemi lënë komuna, komunat kanë qenë të interesuara që këtë proces ta menaxhojnë më së miri për arsye se ka të bëjë me nxansat e komunës tyre, ka të bëjë me nxansat të cilët përfundojnë në nivel siç është shkollimi i obliguar nënvjeçar edhe pastaj rrezikohen shkollat e mesme. Kjo model tjetër jo funksionale kur bartet, po them, unë e kuptoj që përgjegjësinë për komunën në qytet tjetër duhet ta marr ai vend, por ideja e organizatorit të testit dhe fakti se këtu janë dy palë të përfshira, qoftë institucioni qendror si Ministria e Arsimit, qoftë komuna, po del ti dhe të ketë mos kuptim me njëra tjetrën dhe kështu edhe të lejohet kopjimi të kaloj. Jo se ne përgjithësisht i kemi nda përgatitjen e testit, tash një testi të standardizuar mbi bazën asaj që nxënësit kanë arritur gjatë shkollimit të obliguar, e kemi bënë, kemi përgatitur sa vlerësimi jashtë ministrisë. Por duhet të theksoj një herë, me rastin e përfundimit shkollimit të obliguar, nxënësit gjithsesi e përfundojnë një nivel, por niveli tjetër, siç është arsimi i mesëm i lartë, ka të bëjë ekskluzivisht për komunën e tyre. Prandaj nuk mund të flasim na që një nxënës, pavarësisht që kjo e drejtë ju takon edhe me konkurs, nuk mund të flasim se një nxënës i një komune mund, megjithëse ka të drejtë, të orientohet në komunën tjetër. Prandaj komunat kanë qenë të interesuara që ky rezultat të jetë sa më real, për arsye se a mendoni se është real ky rezultat? Rezultati është goxhë shumë i lartë, 62.6%. Nuk konsideroj që është i lartë se ne është i kënaqshëm për neve, është i pranueshëm, për arsye se këtu nuk kemi të bëjmë me një kalueshmëri që thonë se 50% kalojnë nxënësit edhe mbi 50% të pikëve kalojnë, nër 50% nuk kalojnë. Ne kemi të bëjmë me arritshmëri. Meqë kemi të bëjmë me arritshmëri, ky rezultat konsiderohet mesatar. Por thashë edhe fillimisht se ne meqë kemi objektiv kryesor cilësinë arsim, jemi të fokusuar që gjithsesi të avancojmë cilësinë arsim me projekte dhe strategji tona konkrete. Mirë, kush ka mundur, do të thotë ju e lëni tërësisht në dorë të komunës, në fakt nëse një test ka mund të keq përdoret, të nxirret nëpër rrjetet sociale ose të komunikohet me të bëhet një fushatë e tillë? Nuk kemi pas raste të tilla të raportuara. Nuk keni parë denoncime publike? Jo, nuk kemi pas, por flas për testin e arritshmërisë, nuk kemi pas raste të tilla të cilat janë raportuar, për arsye se thashë komunat kanë qenë të interesuar, ku tham komunat, këtë rast drejtoritë komunale të arsimit, në bashkëpunim me drejtorët e shkollave, kanë qenë të interesuara që këtë rezultat ta nxjerrin mënyrën sa më reale për arsye se i shërben komunës tyre. Po duket pak e befasishme zoti Guri, për arsye se unë me të parën këtu një kërkim në Google që bëj, thot një faqe në Facebook me titull testi maturës 2015, por edhe website-et tjera janë duke bërë, janë ku testuarit kanë shpërndar pyetjet dhe përgjigjet potenciale. E kemi vërejtë edhe na këta, e kemi konstatu para se të marrë testi arritshmërisë, i cili është mbajtë me 22 maj, por këto kanë qenë pyetje, gjithsesi kanë qenë teste të viteve të kaluara, këtu bëj shumë përgjegjësi të plotë, e tha me bindje të plotë, madje na kemi bërë edhe një komunikat, një njoftim si Ministri i Arsimit, që mos bini prej e këtyre shantazhave, këtyre grupeve, këtyre individëve të cilët kanë publikuar, edhe na i kemi printuar këtë test, edhe me divizionin e vlerësimit dhe standardeve, i cili është hartues dhe përpilues i këtyre pyetjeve, e kemi konstatuar se ka të bëjë me testet e viteve të tjera, të cilët nuk përkojnë me testet e këtij viti, të cilët i keni parë me siguri edhe mediat, sidomos ato online që kanë raportuar për fotografi. Asnjëra nga ato nuk është ndonjë test real që është i si vjetëm shembull që ka mundur të shpërndahet ose të kesh përdorur. Model mund të jetë model, ku them model, po test i njëjtë i cili ka qenë, do të thotë për i paraqitur për klasën e 9-ta të këtij viti nuk ka pas. Si mbrohet ky test, zoti Guri? Si janë për kujdes dhe institucionet e Kosovës, qoftë ato qendrore, si Ministri i Arsimit, qoftë lokale, komunat, që ta mbrojnë, ta mbajnë? Ne duke fillu nga, kemi të angazhuar ekspert, dhe thot ekspert të lëmive përkatëse, varsish prej fushat të cilat janë të përcaktuara, nga momenti i përpilimit,
i përpilimit të pytje, printimit, përgaditjes fizike të testeve dhe delegimit deri në komunat përkatëse, ne konsiderojmë se kemi një siguri shumë të lartë edhe nuk ka mundësi ky test të publikohet para se të shkon në shkolla. Këtë rast e përmena ato publikime që e mba, nuk qëndrojnë me ata se janë teste të këtij viti. Prandaj e thash edhe këtë se komunat, gjithsesi drejtoritë arsimore dhe drejtorët e shkollave kanë qenë që këtë test ta menaxhojnë në mënyrën më të mirë të mundshme për arsye se këto nxans kanë bënë me nivelin lokal, e përfundojnë një nivel shkollimit, siç është klasa 9, pastaj orientohen në shkollat e mesme të larta nga klasa e 10, qoftë në gjimnaze ose në shkollat profesionale. Mirë, kur jemi tek kopjimi dua ta citoj Zotin Dugagjin Pupovci në një intervist për portalin klankosova.tv, portalin zyrtar të Klan Kosovës, cilë mund të klikoni gjatë gjithë kohës për informacione më të reja, të pjesa më e madhe e shoqërisë pranon kopjimin si mjet për demonstrimin e dijes, edhe nxënësit, edhe studentët, edhe të rriturit, do të kopjojnë pa fije, turpi dhe brejtje të ndërgjegjes. Në momentin që shoqëria anatemon kopjimin e ndëshkon atë, nërsa ata që kopjojnë i trajtojnë ndryshe nga të tjerë dhe kjo dukuri do të jetë e rrallë. Kështu është, po e citoj Zoti Pupovci kur ka folur, kur ka komentuar këto zhvillime. Mendoni se kopjimi në shoqërinë kosovare është lifestyle, mënyrë jetese? Në momentin kur i dërgojmë testet në institucionet tonë arsimore, gjithsesi në objektet shkollore, jemi të fokusuar që administrimin, këtë rast po flasim për testin e arritshmërisë klasëve të nënta, do të thotë me që kanë marrë komunat, ta bëjmë në mënyrën më të mirë të mundshme, por nikosisht të shërben edhe si vetëdijsim, që mos ndodh një kopjim i tillë në shkollat fillore, në që të vetëdijsohen ato pastaj në shkollat e mesme të larta të mos kopjojnë. Unë kam lexuar këtë postim të Zotit Pupovci dhe kam përcjell, nikosisht ishme sot në një televizion së bashku në një debat publik të cilë debatum për këtë temë. Faktikisht ne jemi të interesuar që të them ashtu kushtimisht dukurinë e kopjimit ta eliminojmë që nga shkollat fillore. Si eliminohet zoti Guri kjo? Duket e pamundshme kështu. Unë them eliminimi në atë kuptimin që administrimi, ku tham administrimi ka të bëjë për mbikëqyrjen, të cilët e bëjmë mësimdhënësit tonë në klasa, mbikëqyrja gjithsesi administrimi të jetë në mënyrë më të mirë të mundshme. Konsideroj se te shkollat fillore, gjithsesi shkollimi obliguar, kjo dukuri ka rrjedh mirë, ka rrjedh marr, edhe ky rezultat për neve është i planueshëm, është rezultati i kënaqshëm, po jo për t'i vendosur një pikë që këtu edhe kaç, por gjithsesi të fokusuar në avancimin e cilësisë në arsim. Mirë, flasim si proces testi i arritshmërisë duhet të funksionojë edhe më tutje ka dalë që ka prodhuar rezultate. Gjithsesi se ne po e vrim tash në momentin e shpalljes konkursit për shkollat mesme të larta, interesimi i semimaturantëve është më i madh në gjimnaze. Prandaj ata për të shkuar në gjimnaze se shkojnë me dy lloj vlerësimesh. Vlerësimin e brendshëm që e bën shkolla, do të thotë kanë notat e tyre në diplomë që u shënon, edhe vlerësimi i jashtëm që duhet të ekziston, duhet të jetë sikurse ky është që është testi i arritshmërisë, për arsye se do të jetë një kohë, do të jetë një orientim mbi bazën e pikëve të cilët i arrin semimaturantët për të regjistruar në shkollat e mesme të larta. Mirë, se nuk e sqaruam çfarë bëjnë ata që mbetën poshtë 50 pikëve. Ku e kanë trajektorën ata, ku duhet të drejtohen ata? Ata se mbi bazën e planifikimit që i bën komuna, këtë rast drejtoritë komunale të arsimit, ato planifikojnë se aq nxënës sa e përfundojnë shkollimin e mesëm të lartë, si klasën e 9, mund të regjistrohen në shkollat e mesme të larta, po jo në të gjitha drejtimet që ato pretendojnë ose mendojnë, për arsye se shkollat e mesme profesionale, tani është edhe orientimi i Ministrisë së Arsimit, që këto shkolla ti bëjmë më joshe, ti bëjmë më tërheqëse, në që pas përfundimit shkollat mesme të larta, të kenë mundësi të deportojnë më lehtë në tregun e punës. Mirë, pas pak në studion e Infomagazinës do flasim për një çështje tjetër, do flasim për rivarrimin e heroit kombëtar Risa Boletini, të rikujtojmë se eshtrat e heroit kombëtar sot kanë qëndruar në Prizren, para dite, e më pastaj në Isniqin e tij, do të qëndrojnë deri nesër për të ardhur në kuvendin e Kosovës. Gazetari i Klan Kosovës, Vullnet Krasniqi, sa po është kthyer këtu në redaksi pas pak qastesh, do na shpalos detaje, por natyrisht do na prezantoj edhe pamje edhe deklarimet të ceremonisë në Isniq të Deçanit, ku ka marrë pjesë shumë figura të njohura publike, po them, në nderimin e heroit kombëtar. Zoti Guri, për fund një debat në përgjithë komunat në ndërmjet ministrit edhe ministrisë në fakt si institucion, por edhe përfaqësuesve të komunave, përfaqësuesve të arsimit ka është zhvilluar për arsimin e lartë. Si po qëndron në fakt, ku ka mbetur ky debat?
Dua të spjegoj se unë mbuloj arsimin para universitarit, kështu që për arsimin e lartë mund të ftoj dikant tjetër nga kabineti i ministrit. Ju nuk keni thirrur për të folur për arsimin e lartë, vetëm për arsimin para universitarit. Po mirë, ideja si ideja do të vazhdojnë këto debate për arsye se kemi pas zhvilluar. Po gjithsesi do të thotë janë tu vazhduar në për universitete publike dhe po vazhdojnë, po mbahen debatet, po japin komente, sugjerimet rreth projekt ligjit të arsimit të lartë dhe profesionet e rregulluara. Po më detajisht mund ftoni. Po jo, jo, kjo do ishte absolutisht një ide shumë e mirë për të patur edhe më shumë përfaqësues për të debatuar, por vetëm si nismë që ta sqarojmë para opinionit, para shikuesve të infomagazinës, nëse një gjë e tillë po vazhdon ende ose jo, por do duhet ta kemi si duket ministrin. Gjithsesi ai ka qenë pjesë pothuajse secili debat, kanë diskutuar ose këshilltar të cilët janë të angazhuar për arsimin e lartë. Dhe Guri, faleminderit shumë që ishit pjesë e infomagazinës. Faleminderit për ju, ishte kënaqësi. Do shkputemi ne për pak për të rikthyer përsëri, flasim për rivarrimin e heroit kombëtar Isa Boletini, për nderimet që po i bën atij në Isniç të Deçanit, sapo është kthyer ekipi i Klan Kosovës më në krye me gazetarin Vullnet Krasniqi për të na shpalosur detaje më të hollësishme se çfarë ngjau atje deri në këto momente. Po natyrisht edhe për të komentuar rrjedhën e kësaj për nesër, një shkputje e vogël për të rikthyer përsëri këtu. Rruga e fundit, heroi kombëtar Isa Boletini kalon nga Prizreni për në Isniç, më pastaj për të kaluar në Prishtinë e për të shkuar në fund tek Boletini i ti, tek vendi i Isa Boletinit, ku do të prehet për gjithmonë pasi të rivarroset. Vullnet Krasniqi, gazetari i Klan Kosovës, ka qëndruar sot në Prizren dhe Isniç të Deçanit dhe ka përcjellur këtë ceremoni, këtë zhvillim. Vullnetin e kam në studio në Infomagazinës. Përshëndetje, mirëserdhe në studio, Vullnet. Përshëndetje, kushtem, mirëserdhe. Sa po je kthyer nga Isniçi, çfarë ngjau atje? Po, ju e përmendët pra kushtrim, sot realisht ka nisur udhëtimi i eshtrave të heroit kombëtar Isa Boletini në për qytetet e Kosovës, ashtu si që është përcaktuar pra edhe me agendën e qeverisë të Kosovës. Paradite atje kanë qëndruar, dhe thëtë, familjar të heroit kombëtar Isa Boletini dhe arkivoli me eshrat e ti është vendosur në shtëpinë e lidhjes Prizrenit, pra në këtë monument historik. Pa me që po besoj që do i ndjekim për pak qaste, po sa të bëhen gati, të lutem, Vullnet, vazhdo. Dhe si që shoh, duke thënë, pra pamjet kanë qëndruar në këtë monument historik për popullin shqiptar dhe aty gjatë gjithë ditës ka pas vizitor, njerëz të ndryshëm cilë ka ardhë, e jo vetëm nga Prizreni, po edhe nga rrethina për të bërë homazhe, për të qëndruar të paktën, për të nderuar figurën e heroit, pak figurën e heroit kombëtar Isa Boletini. Kishte personalitetet njohura kështu tjetës publike të cilët kishin ardhur të bashkangjiten? Fakt ati korteshi, nëse mund të shkurt? Në komunën e Prizrenit, prej figurave ndoshta më të daluara, flasim në aspektin kundrejt qytetarve, ka qenë i pranishëm kryetari i komunës, Ramadan Muja, i cili ka ndëruar sigurisht figurën e heroit kombëtar Isa Boletini dhe në fjalimin e tij ka thënë që shembulli apo veprimtaria e heroit Isa Boletini, por edhe heroinve tjerë të popullit shqiptar duhet jenë një farë mënyre shembull nga institucionet dhe nga personalitetet e institucionet për të vepruar në të mirë të popullit dhe për të vepruar drejt, do të thotë, me pozita që kanë, me postet që kanë. E qartë, pas Prizrenit, derisa ishte ceremonia që u zhvillua në Prizren? Është një element interesant të theksohet në komunën e Prizrenit, pra veç flamujve kombëtar me të cilët pra ishte zbukuruar qyteti i bukur i Prizrenit, ka pas edhe flamuj të nacionaliteteve tjera, të shteteve tjera, ndërta ka qenë edhe flamuri i Turqisë, pra. Në Prizren? Në Prizren. Dhe si u komentua kjo atje? I pyetur nga televizioni, pasardhësit, ose më saktësisht, stërnipi Isa Boletinit, Gazmendi, nuk e ka quaj ndonjë element ofendues ose diçka e tillë, pasi sipas tij heroi do thotë periudha kur Isa Boletini realisht ka qenë, është konsideruar Turqia si armik i shqiptarëve, pra ka qenë një periudhë tjetër dhe sot kemi zhvillime të reja politike dhe në këtë mënyrë është cilësuar.
Au komentua kështu ndrethin e gjerat jetë të njerëzve flamuri i Turqisë? Në fakt jo. Jo, nuk ka pas ndonjë koment ashtu të tekstit. Por është një element interesant që nuk kanë ngjarë shembu në Iznish, sepse nuk ka qenë atje flamur. Përkundrazi në Iznish që ka pasur do thotë edhe më shumë flamuri kombëtar dhe ta quajmë ashtu edhe masa, turmat e njerëzve kanë qenë më të mëdha se sa në qytetin e Prizrenit, ndoshta edhe për faktin se Iznishi është edhe fshati prej nga rrjedhë realisht ka rënjët familja Boletini. Atje është pritur, do të thotë, në një mënyrë goxhat veçantë, ka pasur, do të thotë, qytetarë cilët janë veshur në rroba kombëtare, fëmijë të cilët kanë marrë flamoj dhe kanë dalur edhe ta presin pra ardhjën e arkivolit të herojit në Iznish. Gjithashtu, përdalim pra... Edhe që t'jemi të qartë për shikue si është fshati Iznish, se ka dhe një Iznish që është në afërsi dhe nga të rotë, pra Iznish. Nuk ishe korrekt. Po, është fjala për fshatin Iznish të komunës së Deçanit. Po. Përdalim nga Prizreni, këtu kishte edhe një organizim, pra ishte improvizuar një skenë afër bustit të erojt Isa Boletini, cili gjendët pra në qendër të fshatit. Aty kanë qenë praneshëm edhe personalitetet ndryshme nga jeta politike, ka pasur, do thotë, figurat të familjeve emblematike të dëshmorve të Asajane, kërkoj falje. Dhe nga të gjithë këta akter, pra është vlerësuar lartë figura e herojt, gjithashtu është përmendur në veçanti të quajmë ashtu ai bashkëpunimi ose ai kontakti për hershëm që Isa Boletini kishte me fshatin pra prej nga rrjedhët e familja e tij, pra në ato proceset e atëhershme politike, pra aty në këtë organizim thuhet që heroi Isa Boletini pra gjithmonë kishte, do thotë, dëshirante të merrte pëlqimin apo të konsultohet me bashkëfshatarët në Iznish sa i përket, do thotë, proceseve ose qëndrimit të tij në proceset të asaj kohe. Derisa të bëhen gati edhe pamjet që të ndjekin shikuesit tek lan Kosovës, jo vetëm të Iznishit, por edhe të Prizrenit, eshtrat e rojit kombëtar po qëndrojnë ende në Iznish, ato do të qëndrojnë deri nesër nëse nuk gaboj. Po, deri në kohën kur ne kemi qëndruar, janë zhvilluar, do thotë, fjalimet e rastit nga tëftuarit të ndryshëm, pra nga sfera që i përmenda më herët. Ndërsa në pjesën e dytë të ditës është parashikuar që të bëhen edhe omazhe pra nga fshatarë, bashkëfshatarë të Iznishit, po edhe njerëz të tjerë të cilët do thotë kanë më afër këtë fshat për të shkuar dhe për të kishte njerëz edhe nga, po them, popullata nga Troja e tjera që kishin ardhur për të nderuar heroin. Kishte nga Shqipëria për shkak, realisht ka pasur nga Shqipëria, ka pasur nga Mali i Zi. Po. Dhe është vlerësuar kemi edhe pamjet e para në transmetim është deklaratës. Ky që po shohim tani është Ali Rashani. Nëse mund ta ndjekim deklaratën e tij. Fola me ta. Shumë jam i kënaqur, po me një punë kjo më kënaqur. Shumë pak kohë kanë. Të do të bëj vlu po. Shumë do marr. Si do marr në Prizren? Më mundon të shumë pak kanë. Janë këto pamjet, ndoshim deklarimin e parë, janë këto pamjet e Prizrenit, nëse... Po, ky ishte njëri nga ata fshatarët që kishte ardhur për të kryer nderimet e tij pranë arkivolit të heroit Isa Boletini, pra e ndoshim në deklaratë, ky nuk është shumë fort i kënaqur me prezencën apo ta quajmë ashtu masën e njerëzve të cilët kanë ardhur për të kryer, do të thotë, homazh ose për të nderuar figurën e heroit kombëtar. Kishte pritur më shumë. Ndoshta figura... Ja, kemi të lutëm nga... Kompleksi Lirës Prizrenit ka qenë sot një moment shumë i madh, historik, për Prizrenin, për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës edhe shqiptarët më gjërë. Mendoj se edhe familja, do të thotë, ka qenë një mënyrë emocionale, për në tjetër nanë edhe krenarë, si qytetarë vazhdimisht vinë dhe bojnë homazhe generalit pavarësisë Isa Boletini. Pjesëmarrja ka qenë madhështore, do të thotë emocionale, është paçi edhe në zemrat e tyre, do të thotë shprehja
knatësia tyre që kam pritë shumë vite, dhe thëtë këtë moment. Mendoj se ne jemi krenarë, thashe edhe ma erët, dhe thëtë nga këto kortejë ose arkivoli gjyshit i Sabolitini nga ora 2 pas dite dhe niset edhe në vendlindjen, apo mëj me thënë një fjalë nga vendi, nga rjedhë familja Boletini në isnis të Deçanit. Mendoj se atje sonte dhe ta bën konakun për herë të fundit, ashtu që ka bo para një shekulli, para se të nisër për vlorë vitin 1912. Në që më deklaratën e stërnipit të herojt kombëtar, Gazmend Boletini, pra lidhur me atë se çfarë u zhvillua, me ceremoninë që u zhvillua në Prizren, më pastaj kam përshtypje që ishin edhe pamjet e nga këtu pra fillojnë edhe pamjet kur kur arkivoli me eshrat e Isa Boletinit arrin në fshatin Isniç të Deçanit. Ne shohim një pritje nxënësit të rinj kanë dalur me flamuj kombëtar për të pritur këto pamje që po ndjekim tani janë në hyrje të qytetit të Deçanit, ndërsa këto tani janë në fshatin Isniç. Kjo është ceremonia që është zhvilluar gjatë orëve të pasdites, pra në fshatin Isniç të Deçanit për të nderuar heroin kombëtar Isa Boletini në konakun e tij të fundit. Edhe pse u bën rrash me tokë nga taborret dhe topat e Xhavit Pashës. Prap se prap ishin mburoj e pash përthyrë për shtrehim dhe mbrojtje e generalit me bashkëluftëtarët e të tij. Isa Boletini në kullat e Isniçit shpesh herë mbajti takime me rëndësi kombëtare, vlen të ceket tubimi në kullën e Zdautajve në prill të vitit 1910, ku mblodhi krerët e kombit për pajtimin dhe kryengritjen e përgjithshme. I nderuar majori i forcave sigurisë të Kosovës, zotri Hysen Berisha, të nderuar isniqas, bashkëvendas të mi dhe të Isa Boletinit, mirë së gjejmë për sëri, por këtë herë jeni me Isa Boletinin. Isa Boletini, për ndryshe, ishte generali i betejës e Shlivovës, Vesekovcit, Cernalevës, pashtaj të Shkupit, dhe më në fund të Vlorës, unë e kisha një privilegj që shumë vite punova në këtë rast dhe sot më bëhet realitet që eshtrat e gjyshit përfundimisht dhe të pushojnë në Boletin. Këto ishin disa nga elementet në Isniç të Deçanit, ceremonia nuk përfundon. Këtu ajo edhe nesër do të zhvillohet, nesër vullnet kam përshtypje se do të jetë në Prishtinë, këtu në kuvendin e Kosovës, cili do të jetë rrugtimi, po them, për të përfunduar në Boletin. Po në fakt deri në ditën e varrimit, pra me 10 qershor, trupi ta quajmë ashtu eshtrat e heroit Isa Boletini, pra do të rrugtojnë sipas agjendës pra në qytetet e Kosovës nesër, para do të thotë sot do të jetë edhe gjatë natës. Eshrat e tij do të jenë në fshatin e Isniçit, ndërsa nesër pritet që ato të sillen pranë në oborrin e kuvendit të Kosovës pranë në Prishtinë, do të thotë veçmundësisë për të bërë homazhe tek eshrat e heroit, pra për kuvendarët e Kosovës do të jetë mundësi e hapur për të kryer homazhe edhe për qytetarët e thjeshtë, të cilët do thotë duan të kryen këtë dua të nderojmë pra heroin kombëtar. Po. Ky ishte vullneti, nuk e di nëse na mbetet borxh diçka apo do vazhdosh. Jo, vetëm deshta të përmbyll, do thotë se pas kësaj eshrat do të udhtojnë edhe në kompleksin memorial pra Ademi Ashari në Skënderaj, më saktësisht në Prekaz, dhe pas asaj do të jetë edhe udhtimi përfundimtar, ashtu ta quajmë, kur edhe eshrat e heroit kombëtar do të arrinë në fshatin e tij në Boletin, ku edhe do të bëhet rivarrimi i eshrave të tij. Pra, Klan Kosova gjatë të gjithë kohës do jetë këtu për t'ju informuar për gjitha zhvillimet me që e kemi nisur. Po them që nga fillimi e për ta vazhduar më tutje, do ju informojmë, po natyrisht edhe do debatojmë për figurën e Isa Boletinit, heroit kombëtar, deri në momentin kur do të rivarroset në vendin e tij, pra në
në boletin të zveçanit më 10 qershor në studio ishe me gazetarin Vullnet Krasnishi, i cili ka përcjellur sot gjatë gjithë ditës edhe në Prizren edhe në Isniq me operatorin. Bashkë mu ka qenë operatori Kushtrim Gashi. Me Kushtrimin do e kemi një kronik më zgjeruar në edicionin qendror të lajmeve të orës 20. Vullnet, faleminderit shumë që shpalose këto informacione. Faleminderit kushtrim. Ne shkëputemi me lajmet nga arena ndërkombëtare, shkojmë në Turqi, atje ku duket se subjekti politik i Erdoganit ka humbur shumicën në zgjedhje dhe atë konforditetin që e kishte për 12 vjet rresht. Arbresh Shpati na sjell këtë kronik. Për 30 vite e formoi vetë qeverinë. Por për herë të parë, pas 3 dekadave, Partia për Drejtësi dhe Zhvillim e Recep Tayyip Erdoganit do të detyrohet të hyjë në koalicion me ndonjë parti tjetër. Kjo pasi rezultati i votimit të së dielës tregon se asnjë nga partit nuk mund të krijojë qeverinë e vetme. Përkundër kësaj, festa nuk mungoi nga përkrasit e Erdoganit. Arsye për gëzim më të madh patën votuesit e partisë prokurde, e cila për herë të parë arriti të siguroj ulse për 80 deputetet e saj në parlamentin turk. Analistët turq u shprehen se një rezultat i tillë ishte i pritshëm, pasi pari i Turqisë e kishte neglizhuar qeverisin e vendit duke u fokusuar vetëm tek të ardhurat e tij personale. Ndërkaq mediat ndërkombëtare këto zhvillime në shtetin turk po i cilësojnë si mundësi për reforma. Rezultatet atje tregojnë se e para në këto zgjedhje të përgjithshme doli partia Erdoganit me 41% të votave, e dyta me 25% u radhët partia Republikane, e ndjekur nga partia Nacionaliste me 16.6%. Ndërkaq partia Prokurde theu pritshmërinë e vet aktivistëve të saj, pasi ka marrë afërsisht 12.8% të votave. Britanik, Gjerman e Italian u bën bashk në detin me zdhek, u zhvilluan 30 operacione në 28 orët e fundit. Nga këto operacione rezulton 6.000 persona të shpëtuar pa u mbytur. Arbresh Shpati na sjell detajet se çfarë ngjau atje. The operation to rescue the migrants began. Me të zbardhur dita, e nisën operacionin e kërkim shpëtimit në det të hapur. Krejt ky angazhim i rrueve bregdetare italiane, gjermane, britanike e vendeve për rreth Mesdheut kërkon kujdes të shtuar. E përkushtimi i tyre gjatë 48 orëve të fundit rezultoi me gjetjen dhe shpëtimin e mbi 6.000 emigrantëve. Të mbijetuarit e këtyre aksioneve janë ilegal nga kontinenti afrikan, kryesisht nga Libia. Shumica prej tyre janë rreth të 20-tave, që më pak para në xhep nisën rrugtimin për një jetë më të mirë. Por në mesin e tyre ka edhe gra shtatzëna që janë në prag të lindjes. E pas kontrolleve që u bëhen, ata ndahen në anije dhe nisen drejt Italisë. Shkaki i fluksit të madh të ilegalëve që kanë mbështyr vendet e Bashkimit Evropian është rritur prania autoriteteve në Mesdhej. Mirë po ndalimi e migrantëve po del të jeti pamundur. Si pas statistikave të kombëve të bashkuara gjatë këti viti, u pranuan më së shumë të refugjat, e njëkosisht, ky vit vlerësohet si më fatkeqi, pasi që vetëm në pjesën e parë të 2015-ës, në detin Mesdhej, u mbytën mbi 1.800 persona. Në sport të veqojmë me lajmin shumë të mirë, shumë të gëzueshëm për shumë simpatizues të Barcelonës, cilët gjatë vikendit u shpallën kampion Evropës me këtë dhe fitues të tripletës ose tre garave më të rëndësishme Ligës Spanjolle, Kupës Spanjës, por edhe Ligës së Kampionëve. Për këtë rast, po ngjan një festë e madhe te klubi Blaugran, Naim Selmani na sjell atmosferën se çfarë po ngjan në dhe përreth klubit. Festa e tripletës në Kataluni nisi ditën. Trofeu i La Ligës, Kupës së Mbretit dhe i Ligës së Kampionëve parakaluan në rrugët e Barcelonës bashkë me lojtarët. Megjithatë, këtu Xavit i doli pak telashe për ta ruajtur pozitën. E atmosfera kryesore u rezervua në mbrëmje në stadiumin Camp Nou, ku nuk kishte mbetur asnjë vend i lirë.
Aty fillimisht u dhurua spektakël me fishek zjarre. Më pas parakaluan lojtarët që ishin më meritorët për suksesin. Trajneri Luis Enrique tha se ky klub nuk ka limit. Dëshira dhe ambicet të kësaj skuadre nuk kanë kufi, prandaj këtë dëshmojnë edhe këta tre trofe para jush që janë si tre shpirta. Për herë të fundit para tifozëve në Camp Nou, para se të largohet, foli edhe kapiteni Xavi. Faleminderit të gjithë nga shtabi teknik deri te skuadra që më dhuruan këtë stinor fantastik dhe më luan të përshëndetem kështu. Faleminderit, do të mungoni të gjithë. Por shumë i emocionuar në fjalimin e tij, u pa brazilianit Dani Alves. Ai nuk i mbajti dot lotët pasi thuhet se edhe për të. Kjo ishte parasitja e fundit para shikuesve të Barcelonës. Bisca Catalunya. Kur gjithçka përfundoi, skuadra nisi festën me këngën e famshme angleze. Mbyllim këtë edicionin e sotëm të Infomagazinës, duke ju ftuar që ndronim edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Klikoni portalin zyrtar klankosova.tv për informacionet më të reja, që ndroni edhe me edicionin qendror të lajmeve të orës 20. Mirëmbrëmje deri atëherë, ne takohemi nesër.